Mirë, zoti Hasko, ishte incituar ky ligj, hyri në fuqi në 1 janar të këtij viti, mirë po pa mbushur ende 6 muaj, po has probleme zbatimi i tij, saqë po vënë në vështirësi edhe vetë bizneset. Ne këtë ligj si shoqata tonë i EKSK-un përfaqësoi dhe shoqatat e avokatëve e kemi kundërshtuar dhe në gjykatën kushtetuese. Na është duhur i padrejt për faktin e barazis, atë që tha dhe paraforca, do të thënë ne kur ky ligj është bërë vetëm për një shtres të biznesit, ose për shtresën më intelektuale të biznesit. Ne thamë në gjithë botën, biznesin e vogël dhe dërën një shumë, e letësojnë me masat letësuse. Për shumë gjithmonë i ka taksat më të ulta, me qëllim që të japin mundësi të vetë punësojnë apo gjë. Kurse këta, përveç se ndavën ne si grup shtres, ne që studiojmë, ne që mësojmë, ne që shkollojmë, na ndavën nga pjesa tjetër na taksojnë, por na taksojnë me të njëjtat tatime dhe tarifa si një biznes i madh VIP. Dhe biznesi VIP paguan 15%. Dhe unë që bëj 3 milion lekë të xhiro të ardhura në vit, tatojmë 15%. Një biznes VIP po të kalojnë mbi 14 milion, të fitoj 20 milion lekë të reja, 50 milion lekë të reja, paguan prapë 15%, kurse unë paguaj 23%. Do të thënë këta përveç se na diferencuan, po dhe na tatuan si biznes i madh. Dhe këtë e kemi kundërshtuar për këtë qëllim që fati që u hoq ligji në gjykatë. Kemi kërkuar fuqizimin e tij, keni dërguar në gjykatë. Kemi kërkuar fuqizimin e tij. Në 2001-shin kur u hoq tatimi se e ka pasur 5% biznes i vogël, u hoq fare dhe u bë zero. Me qëllim, me që ndodhi tërmeti, ndodhi pandemia dhe që janë faktorë që thanë nga 2021-shi dhe në 2021 të ketë mundësi rimëkëmbje ekonomike, se të gjithë këto lekë që nuk do paguhen në buxhet të shtetit, shtresa e mëshme do t'i hedhin në konsum. Konsumi do të thonë zhvillim, do fitojnë të gjithë lekë nga pak. Tani këto lekë i merr buxheti shtetit dhe buxheti shtetit do t'i përdori për tendera. Tendera dihet kush i fiton, do t'i marrin prapë vetëm një dorë të pasurish, nuk do vjen në ekonomi, nëse do t'i marrë vetëm bizneset e mëdha. Për shoqatës është edhe opozita, kanë qenë një grup deputetësh, 37 deputetë të opozitës, se cilët e opozita ka kundërshtuar në kushtetuese. Shfuqizimin e tij pasi e cilësojnë antikushtetues këtë ligj. Aurora, si ka qenë performanca e këtyre bizneseve, profesioneve të lira përgjatë këtyre muajve që janë futur në sistem? Pritet që të ketë një lloj impakti pa dyshim, veçanërisht tek një pjesë e cila nuk gjeneron shumë fitim, apo le të themi gjenerojnë fitim asa një pagë mujore. Kjo do të thotë që automatikisht këto nipte rrezikojnë që të mbyllen. Por ajo që është shqetësuese është përkisimi i klimës në tërësi, fakti i mungesës së barazisë fiskale një, sepse në unë jam dakord që të gjitha bizneset duhet të paguajnë. Dhe kam kundërshtuar që kur qeveria hoqi taksën e biznesit vogël, duke thënë që nuk ka rëndësi, ti duhet të mësosh njerëzit që të paguajnë qoftë edhe një lek. Në Amerikë që konsiderohet një nga vendet më sociale, edhe pensionistët ilaçet vërtet u jepet të falas, po ti paguajnë $1. Paguan $1 sa për të thënë që ky mall ka një vlerë. Do të thënë ti këtë nuk mund ta marrësh falas. Do të thotë që Bruna merr falas dhe Aurora dhe Armandi paguajnë 23%. Do të thënë Bruna sigurisht duhet ndihmuar në rast se do të një situatë, por duhet kuptohet që ky malli ka një vlerë, sepse ti nxit përgjegjshmërinë, pra ti nxit përgjegjshmërinë që njerëzit duhet të paguajnë. Në momentin që ti përjashton të gjithë nga taksa, do të thotë që barra bie mbi një pjesë tjetër. Dhe ti automatikisht këta njerëzit i mësojnë që të mos paguajnë. Ky është gabimi i parë që bëhet, sepse si thuhet në Amerikë, vdekjet e taksat janë të sigurta, nuk ka shtet po nuk pati taksa. Po. Është shumë e rëndësishme, nuk ka shërbime, nuk ka administrat, nuk ka rregull, nuk ka asgjë. Por drejtësia fiskale nuk kupton që të gjithë të paguajnë në bazë të xhiros që realizojnë, në bazë të madhësisë së biznesit që janë. Tani, qeveria i përjashtoi në atë kohë, futi bizneset e profesionet e lira, si që thash, për shkak të faktit që nuk e kontrolon të dot. Tu është problemi një, sepse në momentin që ti ndërmerë një nisë, që ofte dhe letësi fiskale, ti duhet bësh një analizë, duhet të shohësh se cilat janë shtigjet që mund të qojnë evazion fiskal, sepse dihet çdo përjashtim ligjor ka një çon në shtigje evazioni. Do të ishte një situatë që duhet ishte parashikuar dhe atëherë kur ne diskutuam, unë kam diskutuar në studio, që në atë kohë që është në na dy biznes, që është gabim sepse rrezikohet që kjo të ndodhi, nuk u mor parasysh. Dhe sot jemi në këtë situatë ku qeveria bën hapa prapa. Dakor bëri hapa prapa sepse nuk menaxhon dot informalitetin, që prapë është problemi i administratës, nuk është i biznesit. Duke mos vendosur barazi fiskale, por ti e ke nisur zbatimin e këtij ligji, duke mos qenë gati ti si administrat. Si argumentoi qeveria këtë ligj, Aurora? Faktin që po hapi nipte, nuk kontrollohet informaliteti.
Për këtë arsye më ka qenë një situatë që e kanë pranuar. Problemi është i tillë që prapo hyn në fuqi duke mos qenë gati administrata me kosto mbi biznesin. Ky është problemi, domethënë gabimi që bëhet shpesh më shpesh dhe që çon në rëndimin e klimës së biznesit, është pikërisht kjo gjë. Zbrit 30% çe. Po. Në që se nuk e gati për ta bërë shtyje, vërim efekt prapa veprus, do të thotë kur ti jesh gati, meru parat bizneseve, por sepse çështja sistemi, taksat janë filozofi. Mbi të gjitha, unë duhet jemi vedishëm që ta paguaj taksën, sepse para ime paguhet për këtë qëllim dhe shkon në këtë drejtim. Por nga ana tjetër, kur ti nuk je gati, unë dukem sikur ma rrëmben nga xhepi. Ky është problemi që kanë shqetësim gjithë bizneset. Ne mbetemi pak këtu, zoti Hasko, pikërisht te kjo mungesa e drejtësisë fiskale, te kjo disbalans. Çfarë efektesh ka ajo? Për ta vazhduar aty ku e Laura. Po drejtësia fiskale te ky ligj që ka hyrë tani, unë them që ky do të shtojë evazionin fiskal. Taksat kur janë më të larta, njerëzit janë të prirur që ti mos paguajnë sa më pak. Do të thonë unë do parashikoj që do ketë një ullje të faturimit nga anë e profesionëve të lira në këtë periudhë, sepse nuk duan së përballojnë dot sistemin e nivelin e taksës 15%. Ai që ka hapur një biznes dhe po nxitet të ardha sa një rrok, po them ose diçka më shumë, tani të ku jam marti me 15%, do detyrohet të gjej forma duke ulur xhiron apo duke bërë, mund të ketë një efekt bumerang, ti e bën përdëritur 5 të ardhurat, ndërkohë mund të vi zvoglimi i kësaj. Jam dakord që duhet të paguajmë taksa, por në bazë të fashave, një lehtësi për biznesin e vogël mund mos jetë 15%, mund të jetë 10%, ose më përpara se të hiqje taksa fare kishim 5%, mund të vijë prapë 5%, 8%, 7%, po jo 15%. Dhe barazia duhet të qenë e njëjtë për të gjithë, jo një grup shoqëror taksohet dhe një grup shoqëror tjetër nuk taksohet. Ora, do sillni më shumë kaos, le të themi, në sensin që do të ketë më shumë rritje të informalitetit sesa ulje të tij. Në qënë se kërë ishte qëllimi kryesor i qeverisë kur e aplikoj këtë ligjë, por dhe mbyllje të bizneseve. Sigur, rritja e taksave bruna qënë gjithmonë në informalitet. Aqë më te për kur vinë rritja e taksave shumë e lartë nga një moment që ka qënë zero. Me thënë, kthesa shumë e fortë. Kështu që në vend për të sistemuar, do ndonë ndonë e kundër ta. Dhe datimet e kam pranuar që kanë shumë vështirë për ta kontroluar pjesën e informalitetit. U bëj që në 2013-ën që tentohet të luftohet informaliteti me fushata, me aksione dhe nuk është arritur. Dhe informalitetin betet një ndër problemet nuk të mdha që ka ekonomia shqiptare dhe ne mbledhi vetëm 27% të GDP-së të ardhura, ndërkohë që vendet e tjera kanë 32-33%, pra mbledhin. Si do ta konsideroj informalitetin? Për shkak të krahasojmë me vitet më parë. Ka një ulje të tillë? Po, zakonisht ulja bëhet kur ti ke shifra. Do të thotë ti thua në 2013. Nuk i kemi. Ky është diskutimi që bëhet. Domethënë, unë e nxjerr konkluzionin asaj që them duke parë parasysh ndryshimet ligjore që qeveria po bën dhe politikën fiskale që po ndërmerr, sepse shifra që ne themi në 2013-ën erdhi qeveria Rama dhe shtator 2015-s nisi fushatën anti-informalitet, mbaj mend me kuponin, besoj e mbani mend të gjithë me kuponin që duhet lëshonin faturën nëpër lokale. Ajo ka qenë nisma e parë. Në atë kohë nuk doli dikush dhe thoshte që ne e gjetëm informalitetin kaq. Do të arkës së shtetit i mungojnë kaq miliard lek ose kaq përqind të GDP-s nga informaliteti. Dhe ti thoshe, pasi u ndërmor aksioni i cili ishte një vit, u mblodhën kaq para, vetëm nga kjo. Dhe informaliteti u ul, nuk kuptoj, po them kohë tani duke i referuar një shifër të Bankës Botërore të viteve 2000 që thoshte informaliteti në ekonominë shqiptare është deri në 40-45%. U ul nga 45% në 38%. Pra po thua që nuk ka një pasqyrë të balancuar deri në tani. Nuk ka, u ndërpre aksioni i informalitetit, u riaktivizua sërish dhe fakti që unë shoh që përjashtohen tatimet caktuara. Pastaj rifutohet një fashë në skem sepse ne nuk kontrollojmë dot këta që hapin me nip, ndërkohë që kontrolli është shumë i thjeshtë.